Me gjithë përpjekjet e vazhdueshme, qytetarët në vend nuk po vaksinohen. Madje interesi ka pësuar rënie të konsiderueshme këtë muaj. Nga mbi 230.000 vaksinime të kryera në 3 javët e para të shtatorit, shifra ka rënë në rreth 156.000 këtë muaj. Thënë ndryshe, nga rreth 11.000 vaksinime ditore që kryeshin në shtator, mesatarja ka arritur në 7.000. Mirpo, këtij trendi negativ duket se i ka shpëtuar qendra e vaksinimit në stadiumin Air Albania. Ka vijuar normalisht sipas të gjitha pritshmëritë tona, sidomos dy javët e fundit kemi patur një rritje të numrit të rinjve që paraqiten në qendrën tonë të vaksinimit për të vaksinuar ndaj Covid-19. Specialistja e shëndetit publik ka edhe një mesazh ndaj atyre që hezitojnë të vaksinohen. Dua t'ju bëj një apel të gjithë qytetarëve, të cilët sidomos i banojnë këtu afër qendrës tonë të vaksinimit, të vinë ta kryejnë vaksinën në mënyrë që të mbrojnë shëndetin e tyre dhe të familjeve të tyre. Nga dalësimi i procesit të vaksinimit, ka bërë që Shqipëria të klasifikohet si e parafundit në rajonin e Ballkanit Perëndimor për sa i përket nivelit të vaksinimit me dy doza.